Një video postuar në media sociale dhe konfirmuar nga Reuters tregon shumë të vdekur dhe të plagosur përfshirë fëmijë në spitalin Al-Shifa në Gaza, që u godit nga sulmet ajrore izraelite. Agjencia franceze e lajmeve raporton se 13 persona u vranë nga ky sulm, ndërsa drejtori i spitalit Al-Shifa tha se ndërtesa e klinikës së spitalit që pret urgjencat mjekësore dhe refugjat nga i gjithë rripi i Gazës u dëmtuar rënë nga sulmi. Po ashtu, Ministria e Shëndetësisë së Gazës, e drejtuar nga Hamasi, tha se tanket izraelite hynë në kompleksin e spitalit Rantesi në qytetin e Gazës, që ndodhet rreth 2 kilometra në veri të Al-Shifa. Ai është i vetmi spital në Gaza për fëmijët me kancer. Zëdhënësi i ministrisë kërkoi nga Kombet e Bashkuara që të jenë të pranishëm në spitalin Al-Rantisi dhe spitalin Al-Nas për të mbrojtur ata dhe për të lënë vend ambulancave për evakuimin e të plagosurve. Ai shtoi se autoritetet e Gazës kanë bërë gjithçka që munden për të mbajtur shërbimet shëndetësore në funksion, por se kanë mbetur vetëm disa orë para se spitalet në Gaza dhe në veri të ndalojnë ofrimin e shërbimeve. Ushtria izraelite pretendon se brenda spitalit ndodhet një nga liderët e Hamasit, Yahya Sinuar, dhe komandant të tjerë të lartë si ushtarak ashtu edhe politikan. Një njësi e Ministrisë izraelite të mbrojtjes lajmëroi më herët se është hapur një korridor evakuimi që civilët të lëvizin nga Gaza veriore nga ora 9 deri në orën 16, por mediat ndërkombëtare shkruajnë se nuk ka asnjë shenjë të këtyre pauzave. Sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken e ka mirëpritur vendimin e Izraelit për pauzat, por ka thënë se duhet bërë më shumë për të lejuar civilët të shpëtojnë.